të transmitimeve televizive, platforma e TV Klan ka nisur transmitimet e saj në qytetin e Vlorës edhe në sistemin DVB-T2. Ky transmetim bëhet nga stacioni ynë në kodrën e Zvërnecit, në të njëjtin drejtim antene nga ku kemi transmetuar prej vitesh edhe në sistemin DVB-T dhe në analog. Për marrjen e sinjalit të ri DVB-T2, të gjithë banorët e Vlorës dhe rrethinave të saj duhet të bëjnë kërkime automatik tek televizorët e tyre, të cilët kanë akses për marrjen e sinjaleve digjitale. Gjithashtu, edhe të gjithë familjet që disponojnë dekodera digjital tokësor për marrjen e sinjaleve televizive të çdo modeli apo kompanie qofshin, duhet të bëjnë kërkim automatik në dekoderet e tyre, me qëllim regjistrimin e kanaleve të reja të platformës digjitale tokësore të TV Klan. Për të gjithë banorët e kësaj zone, krahas sinjalit të ri DVB-T2, do të vazhdojnë edhe transmetimet digjitale DVB-T, si dhe sinjali analog i TV Klan, deri në një vendim përfundimtar për fikjen e tyre nga autoriteti medjave audiovizive. Kanalet e platformës digjitale tokësore të TV Klan mund të merren pa patur nevojën e dekoderave, nëse ju dispononi një televizor prodhimi viteve të fundit, ose me dekoder DVB-T2 pas një pagesë shtesë. Platforma digjitale TV Klan, platforma më e madhe private me transmetime televizive në Shqipëri.